Dhe tani ka shku qet, kjo ka rëndësi, ka pas disa problematika që kanë lidhje me pajisjet, por që e ka zgjidhë KQZ-ja me një vendim. Besoj se gjithçka është e qet, do shkojë e qet, absolutisht, dhe nxit gjithë qytetarët që të shtrojnë votën, sepse është një ditë e cilën ata e kanë të shenjtë, dhe normalisht do të zgjedhin kryetarin e ri të bashkisë. Kështu që mendoj se gjithkush pikë së pari duhet votoj dhe rëndësi ka vota dhe standard. Të dy. Ka më parë, zoti Gjoni, hodhi akuza që mbrëmjen e djeshme ka patur shantazhe. Keni diçka në lidhje me këtë deklarim që ai bëri gjatë momentit që votoi? Me thënë drejtën, unë kam gju akuza nga fillimi dhe në fund, po presë që të vërdetohen me prova, sepse akuza unë kam plot dhona të mija për palën kundërshtare, por nuk preferoj të them akuza pa pas provë. Pra po flitet në tym dhe s'po kuptoj se pse bëhet kjo, a është një alibi për të përgatit humbjen, a se që është, le ta shohim, por nuk më duket normal që ditën e votimit të vjedhë të vrerë, mirë që s'na kanë, si kanë heqë drejtën të ardhurve të votojnë, gjysma të keqes.